Do t'lidhemi në këtë moment me Elvi Jahajn, i cili na informon vazhdimisht në lidhjet tona të drejtë për drejta lidhur me situatën e motit, rreshjeve, diellit, çfarë do të ndodhë me kohën. Mirëmëngjes, duket një bore papritur, por që na sodhi sërish dimrin. Po, mirëmëngjes edhe ju nga Shërbimi Meteorologjik Ushtarak. Është e vërtetë që dita që kaloi patëm rreshje shiu dhe rreshje të bore të dendura në relevet malore. Por ajo thjesht mbetet një ditë e cila kaloi, ndërsa ka si pasojë të saj duke sjellë temperatura negative në relievet malore me vlera minus 5 gradë Celsius në Dibër deri në vlera 3-4 gradë Celsius në ato të ulta dhe ato bregdetare. Atëherë duke vazhduar për parashikimin për ditët që vijojnë, atëherë priti një përmirësim të situatës meteorologjike, pra kushte të qëndrueshme atmosferike, moti do të jetë me thellime dhe alternime vranësira shkalimtare më tepër prezente këto në zonat malore. Sa i përket temperaturave të mesditës për ditën e sotme, ato pritet të kapin vlerat 5 deri 6 gradë në zonën malore, ndërsa në ato të ulta dhe ato bregdetare vlerat prej 13-14 gradë Celsius. Po kështu do të vijoj edhe ditët në vazhdim, pra edhe dita e shtunë do të ketë mot me diell të vranësira të pakta kalimtare, të cilat do të jenë më tepër prezente në zonat e jugut. Temperatura në vlerat e minimale do të jenë relativisht të ulta, prapë në vlera negative në zonat malore, nëse në ato të ulta dhe ato bregdetare përsëritin në vlerat 4-5 gradë Celsius. Por, pritet një rritje graduale e vlerave të mesditës, duke prekur në zonat të ulta dhe ato bregdetare vlera prej 17 deri në 18 gradë Celsius. E gjithë java që presim edhe në vazhdim, pra dhe dita e diel edhe ditën në vazhdim, pritet që të jenë të ndikuara nga kushtet e qëndrueshme atmosferike dhe moti do të jetë i kthjellët, pra mot me diell, dhe vranësira të pakta kalimtare në relievet malore. Ajo që vlen për të theksuar është që temperaturat do të rriten gradualisht nga dita në ditë, dhe vlerat në ato malore pritet të arrijnë deri në 13-14 gradë Celsius, ndërsa në ato të ulta dhe ato bregdetare vlerat të 21 deri në 22 gradë Celsius. Pra, edhe pse kaluam një ditë me rreshje shiu dhe të bore, duket se ditën në vazhdim do të jenë me mot të kthjellët, kryesisht mot të kthjellët, dhe vranësira të pakta kalimtare. Pra, duhet të përgatitemi për pranverën pak të vonë. Po, më duhet përgatitur për një mini pranverë, duhet thënë, edhe pse moti është diçka që është paparashikueshme, mund të vinë dhe prapë përsëri ditë me rreshje shiu, por gradualisht do të përgatiten për pranverën. Faleminderit shumë për informacionin që përcolli në studio.